Janë grafitit e sa ashtu quajturës brigada e veriut. Të tila në bishkrimi, por dhe të grupi tjetër kriminal, mbrojtja civile mund të hasë të shpëthuaj se në gjdo pjesë të veriut të Republikës. Këto grupe kriminale, tashë një ko që operoj në veri, kërcenoj njerëz, djegjen vetura, dëmtojnë prona, sulmojnë pjestar të policisë e Kosovës, këforit e gazetarë, Ma tje pikrish e rendit kushtetu se juridik në veri të Kosovës, qeveria i shpalli organizatat terroriste. Kryeministri Albin Kurti deklaroj se kë vendim merët duko bazuar në vlerësimin e institucioneve të sigurisë e Republikës e Kosovës. Nivelli i kërsnimit dhe rëzikut nga këto formacione ilegale është i lartë, institucionet e Republikës Kosovës janë në përpjekje të vazhdueshme për kundërvënje ndaj aktiviteteve të këtyre formacioneve me qëllim të parandalimit të pasojave si për qytetarët ashtu edhe për pjesëtarët e institucioneve të vendit ton e të prezencës ndërkëmtare në Kosovë. Ndërko, Ministri për Komunitetit dhe këtim Nena Drashic ka qeni vetmi që vëtoj kundër vendimit të qeveris, duke kërkuar nga Ministri punëve të branshme Gjelal Sfeqla, që ta rishqirtoj propozimin Ju lusë që nëse ka mundësi, sërish të mendoni që edhe njëherë të shohim këtë propozim dhe vendim, sepse friksohem se do të ndahemi nga bashk biseduar si ta në veri. Es feslja ju përgjithë se shpalja këtyre organizatave si terroristë është kruciale për qytetarët, dhe se cili prej tyre që bën një veprim terrorist do të jetë objekte jetimit së përndjekjes ndjekjes organave të drejtsis. Pruna, jeta, siguria e mirëqenjeve mirëqenje së qytetarve ton, atje është duke u rezikuar, është duke u cenuar për gjithë ditë nga pjestar të këtyre dy entitetet. Gjatë kësa i mbledhje të qeverisë kryeministri Kurti ka folur edhe për masat që bashkimi evropian ka paralajmruar se do të marrë ndaj Kosovës, tha se bëheja të Kosova gjenë partnerin më të sinqert në rajon. Në raste kemi qenë kritik në i bashkimit evropian, por asë njëherë, asë cenik, asë të hidruar nuk jemi asë sot. Kur në dhjetor të vitit kaluar dërzuam aplikimin ton për antarësim, ato e bëm duke besuar se meritojmë që në një të ardhme të parashikueshme të jemi pies e këti unioni sepse besojmë në këtu njënë. Pas mbledhjes së qeverisë, ministri i Brendshëm ka dalë në konferencë për media ku ka folur për situatën në veri të Kosovës. la foli dhe për rastin e djalit të presidentit të Serbis Aleksandr Vucic, i cili undalua në Kosovë gjatë qëndrimit të ti për të marë pjesë në festën e vidu vdanit. A i tha se presidentit Serbis Aleksandr Vucic ka gënyuer kur ka thënë se djalit i undalua triher nga policia Kosovës.